Do të ndalemi pikërisht te kjo ngjarje, te ky lajm, te saga e vrasjeve mes klaneve Papa dhe Kalemi. Me mua në studio është gazetari Armand Bajrami. Armand, përshëndes, faleminderit. Fillimisht ndalemi tek lajmi i ditës së sotme e arrestimi i Andrew Bodes. Çfarë akuzash rëndoi mbi të? Kush është Andrew Bode? Bruna, Andrew Bode ishte një person në kërkim nga drejtësia shqiptare prej vitit 2000, prej dhjetorit vitit 2022, kur në Tiranë u ekzekutuar me armë zjarri Edmond Papa, një biznesmen nga Saranda, i cili kishte ardhur përkohësisht në Tiranë për shkak për të gjendur pranë një familjares ti që ishte në ambjendet e spitalit. Ekzekutimi i ti u bë në zonën e Selitës në kryeqytet dhe me njëherë personat që u dyshuan si të përfshirë në këtë ekzekutim ishin Albano Velo dhe Andrew Bode. Albano Velo u arestua pak ditë pas ngjarjes, ndërkohë që Andrew Bode, i njohur edhe me emrin Edvin Bode, u shpall në kërkim, nuk ishte bërë mundur gjetja e tij. U dyshua të paktën që Andrew Bode kishte mundur të siguronte në kushtet e emergjencës një pasaport vetëm pak para ngjarjes dhe më pas u dyshuan ato kohë të paktën që ishte larguar jashtë vendit, por nuk ishte bërë mundur arrestimi i tij. Deri në mbrëmjen e djeshme, kur pas informacioni policor, policia e Gjirokastrës, bazuar edhe në inteligjencën policore, ka siguruar informacione të vlefshme si pas tyre se Andrew Bode ndodhej në një banesë në Memalia, në një banesë të familjes Kalemi, është bërë më pas ndërhyrja policore përmes një operacionit koduar me emrin Plani, ku jo vetëm forcat policisë i Gjirokastrës, por edhe të mbështetur dhe nga efektiv të repartit speciale Renea, kanë nërmarë një operacion dhe kanë bërë të mundur gjetjen edhe arestimin e Andrew Bodes, gjithmonë bazuar në urdhër kërkimin që ai kishte nga drejtësia shqiptare, bazuar një vendimit të gjykatës Tiranës që e kishte caktuar ndaj tij në mungesë masën e sigurisë arrest në burg për veprën penale të vrasjes me pramendim dhe mbajtjes pa leje të armëve shpërthyese dhe municioni. Ndërkaq që arrestimi ndodh gati një muaj pas ngjarjes me masakrës së Memalijet me 3 viktima. Ka lidhje Andrew Bode me atë masakër? Po, ka lidhje, po më herët do më lejosh të sqaroj që përveç Andrew Bodes, në njëjtë operacion, pra operacioni Plani, çojnë pranga edhe Julian Kalemin, si personi që postrehonte në Memalijaj Andrew Bode, një person në kërkim nga drejtësia, por njëkohësisht lidhje familjare e tij, Adriatik Kalemi, i njohur dhe si Andrea Kalemi, ju bë një kontroll në banesë dhe u gjetën edhe municione dhe një sër vleft aparash, ku sipas një komunikimit zyrtar që bëri policia e shtetit, u gjetën në banesën e Andrea Kalemit apo Adriatik Kalemit dhe u sekuestrua nga policia një armë zjarre automatik, armë gjahu, gjerdan fishekësh, u gjetën dy silenciator, jelek antiplum dhe vleft aparash që përbëheshin nga gati 40.000 euro, gati 438 milion lek të rinj dhe 3.400 dollar. Duke ngritur dyshime se gjithë ky arsenal luftarak, po themi, por përveç armëve edhe para kesh në vlefta konsiderueshme, ishin për llogari dhe si përgatitje për ngjarje të tjera kriminale apo për kthim që mund bënte Andrea Kalemi për shkak se më herët ka qenë shenjestër e atentateve kriminale, por njëkohësisht edhe i lënduar së fundmi nga ngjarja e Korrikut vitit 2024, ku babai i tij u qëllua me brishëri automatike tek sa ishte në ambjendet e jashtme të një lokali në pronësitë familjes në Memalijaj, ku u vra jo vetëm babai i tij 74 vjeçar Zamir Kalemi, por edhe mbetën të vrarë dhe Marcel Çela, një klient i rastishëm lokal, si edhe një djalë Bledi Muka, 36 vjeçar, që punonte si kamarier në atë lokal. Pra, përveç babait të vëllezërve Kalemi, 74 vjeçarit Shyqëri Kalemi, dyshohet se mbetën pra të vrarë dhe dy persona tjerë që nuk ishin i moshuar, i dyshohet ishte shenjestër e atentatit, ndërkohë që dy personat e tjerë ishin të rastishëm dhe mbetën të vrarë. Përsa i përket pistave për masakrën e Memalijajt, ka lidhje fisi Papa? Do me thëmë mund të bëhet një lidhje tjil? Edhe arrestimet e sotme, Bruna, edhe arrestimet e sotme, por njëkohësisht edhe ajo që ka ndodhi gati një muaj më parë me Memalijaj, e konsiderohet si masakra e Memalijaj, dyshohet se janë
vijim i një sagje hakmarrjesh mes familjes Kalema dhe Papa, një hakmarrje nisur për shkak sipas dyshimeve të prokurorëve dhe të hetuesve që po merren respektivisht me këtë ngjarje për shkak të përplasjeve që kanë qenë mes këtyre familjeve pas dyshimeve të përfshirjes tyre në veprimtari të jashtëligjshme, qoftë trafiku të drogës apo edhe veprimtari të tjera të palishme brenda dhe jashtë vendit, një sag hakmarrjesh që kulmoi fillimisht me ngjarjet të qershorit 2022, ekzekutimin me lëndë eksplozive të Aleksandër Sadikajt. Është një ngjarje që kujtohet, besoj, edhe nga publiku në qershorin e 2022-shit, 27 vjeçari Sadikaj pullthonte në aksin nga rrethrotullimi i Saukut drejt rrethrotullimit të Farkës. Automjeti i tij shpërtheu, pati një sasi prej gati 125 gram lëndë eksplozive që shkaktoi jo vetëm panik, shkaktoi vrasjen dhe vdekjen e menjëhershme të Aleksandër Sadikajt, por njëkohësisht edhe panik në zonë, bllokimin e qarkullimit. U dyshua aso kohë nga familjar, pasi Aleksandër Sadika ishte një lidhje familjare e Andrea Kalemit dhe Adriati Kalemit dhe dy vlezërve Kalemi dhe Zamir Ndjer dhe Zamir Kalemit. Pas dyshimeve të familjes Kalemi se pas ekzekutimit Aleksandër Sadika që ndronë të biznesmeni Edmond Papa, 6 muaj më vonë, erdi, dyshohet gjithmonë deri në këtë moment, si hakmarrje për vrasjen e Aleksandër Sadikajt, i njohur dhe me Nofkën Sancho, në qarqet e tij, erdi ekzekutimi i Edmond Papës. Pas kësaj ngjarje, që ndodhi në dhjetor të vitit 2022, për të cilën edhe u arrestua, u dyshua aso kohë Andrew Bode dhe u arrestua ditën e sotme, vëllezrit Kalemi u bën pre, Zamir dhe Andrea Kalemi u bën pre të atentateve, të disa atentateve vijë që mundën t'i mbjetojnë. Si qishte a i gushtit 2023, kur Andrea Kalemi po pushonte me familjen e ti, bashkëshorten dhe fëmijët në ishullin Paksos në Greqi, në gushtit 2023-shit, kur drejti u qëllua me breshëri automatike, i mbjetoj këti atentati në shtetin grek, gjithmonë, psoj vetëm plagë, shkoj u shëqërua në spital për ndihmë mjekësore, teksa pokurohej në lidhje me plagët që mori në këtë atentat, u arrestua nga autoritetet greke për shkak të problemeve tjera që kishte me drejtsinë e vendit fqinj, ndërkohë u arrestua, u dërgua në një burg në Greqi, teksa ishte në ambientet e këtij burgut pati një tjetër tentativë për vrasjen e tij, të herë brenda ambienteve të burgut, një vrasje tentativë për vrasje me thik nga një shtetas egjiptian që ishte i porositur dhe dyshohet i paguar për eliminimin e Andrea Kalemit, sërish mundi të mbjetoj edhe këti sulmit në dytë, ndërko që në janar të vitit 2024, pasi dështuan, po themi, kundërshtarët